Shëndetit dashur nxënës. Mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK. Me mua më simdhënësin e lëndës Agron Gashi. Në kuadrët të temës së ndërmarrës së ri, si një sim simore, tani kemi tregu vendor dhe llojet e tij. Si rezultatet nxënit të kësaj njësie msimore janë: nxënësi identifikon llojet e tregut vendor, njeh konkurrencën në tregun vendor. Fillimisht shohim për disa pika kyçe që do flasim sot, thotë për tregun, funksionet e tregut, llojet e tregjeve, strukturën e tregut, monopolin dhe oligopolin. Fillimisht tregu paraqet hapësirën ku takohen blerësi dhe shitësi dhe bëhet këmbimi i mallit me para ose mall me mall. Në treg mund të marrin pjesë, thot njeriu, ne, ndërmarrjet e ndryshme, qeveria e kështu me radhë. Në treg transaksionet mund të bëhen në mënyra të ndryshme, mall para ose mall me mall, ose para para, që quhet këmbim valutash. Kemi dy kuptime të tregut, si kuptim i ngushtë dhe i gjerë i tregut. Si kuptim i ngushtë i tregut, kuptojmë vendin ku ballafaqohet oferta dhe kërkesa, do të thotë prodhuesi dhe konsumatori. Për ofertën dhe kërkesën do flasim në njësi të radhës. Ndërsa kuptimi i gjerë i tregut është kuptojmë raportin e ofertës dhe të kërkesës së mallrave në kushte të konkurrencës së lirë. Llojet e tregjeve sipas rajone, do të thotë sipas madhësisë së tregut, ne i ndajmë në disa lloje të tregjeve, që është tregu lokal, që do të thotë një treg i cili është për brenda lagjës, vendit, fshatit ose qytetit. Tregu regional, që tregon për një region, do të thotë një region më të madh, si për shembull Prishtina me disa qytete për rreth. Pastaj tregu nacional, që është treg i gjithë shtetit, do të thotë treg përbrenda shtetit, Kosovës ta zëm, ndërsa tregu ndërkombëtar është treg i cili internacional, i cili ka një brez të gjerë shtetësh. Të shohim pak strukturën e tregut se si ndahet ajo. Në mes struktura e tregut ndahet në konkurrencën e plot dhe jo të plot. Konkurrenca e plot është tregu i lirë, ndërsa konkurrenca jo e plot është monopoli dhe oligopoli. Të shohim çfarë përbërje ka konkurrenca e plot. Tek konkurrenca e plot, tregu përbëhet prej një numri të madh të firmave, shitve, ose ndërmarrjeve. Asnjë firmë nuk mundet individualisht të ndikojë në caktimin e çmimeve. Hyrja dhe dalja e firmave është e lirë, si dhe produktet janë të ngjashme për nga cilësia. Kjo është struktura e një tregu të lirë ku marrin pjesë shumë ndërmarrje me mundësi të barabarta. Konkurrenca jo e plot, në këtë rast oligopoli, i ka disa karakteristika. Në oligopol, tregun e përbejnë disa firma të mëdha. Pastaj, produkti është i standardizuar ose i ndryshëm, kontroll të çmimeve, por çmimet janë të ndërvara. Do thotë në konkurrencën e plot kontrollohen çmimet. Pastaj hyrja e firmës së re në treg është e vështirë. Kjo është struktura e oligopolit, si dhe kemi konkurrencën e jo të plot ose monopolin. Këtu në këtë rast, tregu përbëhet nga vetëm një firmë, do të thotë ajo firmë e vetme kontrollon tregun për atë produkt. Tipi i prodhimit është unik, do të thotë nuk ka zëvendësim as alternativë, do të thotë ai produkt ose shërbim që e shërben, do të thotë monopoli, është unik, nuk ka tjetër në atë vend. Vetë firma e cakton çmimin, si dhe hyrja e firmës së re në treg është shumë e vështirë. Atëherë, si detyrë shtëpie, ju duhet të krijoni një hulumtim mbi kompanitë që kanë konkurrencë jo të plot,
ose oligopol në Kosovë dhe shpjego llojin e tyre të biznesit. Të njëjtën e dorëzoni tek mësimdhënësi juaj i teknologjisë përmes email adresës. Literaturën për këtë njësim si more e gjeni në linkun në vazhdim poshtë ekranit tuaj. Me shpresën që keni kuptuar nga kjo njësim si more, ju përshëndes dhe ju uroj shëndet.